lutja ka fuqi të madhe sepse lutja e kthen edhe caktimin e Zotit. Pra nëse Zoti ka shkruar një fatkeqësi për njërin apo diçka dhe ti lutesh me shpirt, ti lutesh për një problem tjetër. Ti nuk e di se Zoti sot për ty është shkruar për të ndodhur një aksident. Ti nuk e di fare, s'ke lidhje. Mjë po ti lutesh Zotit që të kalosh në provim, për shembull. Mm -hmm. Dhe ju lutë, ju lutë, ju lutë, ju lutë Zotit që ti të kalosh në provim, Shkove në provim, etj. Dhe, dhe ti mendon me, me veten tatës, më përgjigj Zoti. Faktikisht ty atë ditë ndoshta ka qenë parashikim ose ka qenë pjesë e fatit tënë që ty të ndote një aksident. Lutja e o të fuqishme që ti të kalosh në provim, dhe bëjë që të shpëtosh nga aksidenti mirë pëngele në provim. Pra, është ajo që të thotë zoti, dhe më thonë zoti i din urëci e gjërave, edhe normalisht të knesi besimtar kjo nuk duhet në dikoj, pse? Wallahu i ja alëm, muan të mdatë alëm, unë zote e di dhe ju nuk e dini. Pra, besimtarje e di që zote nuk e do në të keqen, për këtë është i sigurët, dhe është i knajqë me Allahun si Zotin e tij, pra me kuptimin, me kujdestarin, me rregulluesin e jetës, çështjeve të ti, tij e kështu me radhë. Nuk mund të jetë një luk, një lutje që njeriu thot diçka dhe mjaftohet me kaq, por lutja duhet të përmbahet një kod etik. Pse? Se ke të bësh me Zotin në gjithësisë. Dhe njeriu që ka nevojë po edhe kur nuk ka nevoj, a i duhet jetë shumë i kujdeshë me Zotin e ti, sepse fund e fund edhe dhe, dhe kur nuk ka nevoj, po, po. kjo është prej Zotit ti, e jo më kur a ka një halë dhe nevoj. Mm. Për këta është për thotë, mos e ngrizërin, u lutu në vetën tënde, përmendin Zotin në vetën tënde. Nuk ka e, ndodhen në një rast për shembull që shokët e profetit alayhis salam po ngjiteshin në një kodër dhe bëshin thoshin tek bir, do të thonë bëshin tek bir me Zë. Dhe profeti alayhis salam ju tha: "Mosni me Z të lart, se ju nuk keni të bëni me një Zot i cili nuk dëgjon dhe nuk shikon. Zoti juaj është dëgjues dhe shikues i gjithçka." Pra nuk ka nevojë, do të thonë, thjesht ajeti orienton që besimtari tari kur të lutet duhet të përmbahet kodit etik të lutjes. Një prej pikave që përmendai dhe pastaj të tjerat ne duhet të shtjellojmë nga ditët është njeriu nuk duhet ta bëj lutjen me zot lart. Nuk ka pse, sepse ai po lutet për veten e tij, për hallin e tij, për shëcitimin që ai ka. Pastaj mund të jetë dikush pranë ti që ka një hall tjetër, ka një shëcitim tjetër. Mm -hmm. Pse duhet të bëjmë një bezd për njëri pa, pa. tjetër? Pastaj Zoti madh, edhe përpara se ta nisim lutjen, ai e di se për çfarë do të lutemi. Kështu që me më mirë me ndroj, më mirë me përkushtim, më mirë me me ndjesi të madhe kur lutesh se sa një lutje ku njeriu ngren zërin e gjën dhe njerëz e komentojnë edhe njerëzit, atëherë kjo nuk ka vlera. Normalisht që lutja ka një kod etik shumë të gjerë, prej kodit etik të lutjes është që njeriu kur të lutet ti të përqendruar,